Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përdorin në këtë mënyrë këtë kur, dhe do të shpëtoni nga akne dhe poret e hapura sa hape mbylqyt. Poret e hapura dhe aknet shkaktojnë si pasojë njësër faktorës si përdorimi produkteve kozmetike të papërshtatshme, ngacmimi i fytyrës kur dalin puçra, stresi, apo lloji delikat i lëkurës. Është shumë e rëndësishme që ti trajtoni aknet dhe poret e hapura, sepse nëse nuk trajtohen, do të mbesin në fytyrën tuaj për një kohë shumë të gjatë. Kanellë dhe mjaltë. Përzgjeni një lugë kanellë dhe një lugë gjethe me mjaltë organik, derisa të formohet një masë homogjene, pak e ashpër. Aplikojnë në zonë problematike të fytyrës dhe masazhojnë me lëvizje rrethore. Kanella është një antioksidant që shkatron radikalet e lira dhe shërben si gërryes e butë për të hequr lëkurën e vdekur. Mjalti është antioksidant natyral që shërben për të larguar qelizat e dëmtuara të lëkurës, riparon dhe regjeneron lëkurën. Ky skrap duhet të përdoret të paktën 3 herë në javë. Lëngu i limonit. Aciditeti i lëngut të limonit është shumë efektiv në riparimin e njollave dhe pigmenteve të shkaktuara nga puçrat. Limoni gjithashtu është i pasur me vitaminë C, antioksidant shumë i fuqishëm që shëron qelizat e dëmtuara të lëkurës. Merrni një top pambuku dhe thithni lëng limoni. Aplikojeni në lëkurën tuaj për rreth 10 minuta dhe më pas shpëlajeni fytyrën me ujë të ftohtë. Kjo metodë mund të përdoret 3 deri 4 herë në javë, në mënyrë që të keni një lëkurë të bukur dhe pa puçra. Por çfarë i shkakton aknet në fytyrën tuaj dhe si ti parandaloni ato në kohën e duhur? Një nga shqetësimet më të shpeshta të adoleshentëve janë probleme me lëkurën ose puçrat e shtuara. Gjatë kësaj periudhe, aknet janë normale dhe pasojë ndryshimeve të mëdha hormonale dhe fazës së pubertetit. Gjithsesi, ky shqetësim, me sa duket, është të përhapur edhe shtrirë në të gjitha moshat, jo vetëm tek adoleshentët. Dermatologët shpjegojnë se ndërpyetjet e para që hasin të pacientët janë ato për aknet dhe për konkretisht ato që shfaqen të rriturit. Si pas tyre, aknet e të rriturit nuk janë një fenomen i veçantë, por për kundrazi, janë shumë të përapura ose ngjatsojnë me ato të adoleshentëve. Këto reagime të trupit mund të ndodhin në një sër arsyesh, të cilat ne dy e shpjegojmë në këtë video. Por çfarë i shkakton aknet e të rriturit? Aknet apo puçrat e të rriturit janë shumë të përapura dhe mund të shfaqen edhe si pasojë edhe pas moshës 25 vjeçare, madje edhe në moshën më të madhe. Ka shumë faktorë që ndikojnë në shfaqjen e këtyre pikave të vogla në fytyrë ose në trup. Mjekët shpjegojnë se shpesh shkaqjet e shfaqjes së puçrave të vazhdueshme në fytyrë nuk janë të dukshme, por ato janë prezenta brenda në organizëm. Ka 4 faktorë kryesorë të cilët duhet t'i merrni parasysh nëse keni filluar të ndërmeni probleme me shfaqjen e puçrave. Ato nisin nga yndyra e tepër të lëkurës, te poret e hapura, bakteriet e jashtme që futen në pore dhe inflamacioni. Nga yndyra e tepër të inflamacioni, zinxhiri i proceseve që ndodhin krijojnë edhe akne, të cilat shpeshherë janë kronike. Shfaqja e të katër këtyre faktorëve mund të vinë nga hormonet jo të balancuar, stresi i tepërt për një kohë të gjatë ose cikli menstrual të femrat. Kështu krijohet dhe formohet edhe yndyra e tepërt në lëkurë, e sidomos në fytyrë. Për gratë që mund të kenë probleme me hormonet apo me vezoret, një ndër sinjalet e para që jep trupi janë aknet. Produktet e fytyrës jo të përshtatshme, bashkë me yndyrën e tepërt, bllokojnë poret të cilat më pas shkaktojnë puçra. Dietat e varfra në vitamina, minerale dhe vlera ushqimore mund të jenë gjithashtu një arsye se pse i keni aknet në fytyrë. Ushqimet e konservuara, të skuqura, sheqeri apo kripa janë armiqtë të kryesor jo vetëm të lëkurës, por të gjithë organizmit. Aknet shpesh tregojnë funksionin e organizmit tuaj. Sa herë që trupi juaj ka probleme, më shumë mundësi do të manifestohet te pjesa delikate e fytyrës, që është lëkura. Është e këshillueshme që gjithmonë të konsultojeni me një mjek dermatolog për të gjetur shkakun e këtij inflamacioni. Gjithashtu, edhe për të ruajtur sa më mirë lëkurën tuaj. Një hap tjetër shumë i rëndësishëm është parandalimi ose qetësimi i tyre, dhe në mënyrë të natyrshme duhet të jetë i përditshëm. Si ti parandaloni aknet?
Megjithse në shumë raste nuk janë plotësisht në kontrollin tuaj, aknet mund t'i parandaloni duke ndjekur disa këshilla të thjeshta. Dieta e duhur. Niseni me dietën, konsumoni shumë fruta dhe perime të freskëta të stinës, hani më pak mish dhe më shumë produkte deti ose peshk. Gjithashtu uji është thelbësor dhe shumë i rëndësishëm për shëndetin e fytyrës. Konsumoni 8 gota uji në ditë dhe rezultatet do t'i ndjeni më njëherë në lëkurën tuaj. Nëse vuani nga çrregullimet hormonale, hiqni gradualisht dorë nga bulmeti, për disa kohë, pasi mund të ndikojë në përkeqësimin e akneve. Mundohuni të bëni një dietë pa mish dhe bulmet për të paktën një javë dhe mbani rezultate të mira të fytyrës suaj. Kujdesuni për fytyrën. Gjithashtu kujdesuni të lani fytyrën me produktet e duhura, duke zgjedhur gjithmonë ato për fytyrën më yndyrë, në mënyrë që të balanconi pahjen e lëkurës. Evitoni produkte që përmbajnë vajra ose vajra esencial për fytyrën, pasi mund të ndikojnë në shtimin e akneve. Gjithnjë përdorni krem mbrojtës përpara se të dilni në rrugë, e sidomos në verë, në mënyrë që të mos lejoni dietën të shtojë njollat edhe aknet. Mbajni fytyrën tuaj gjithmonë në kontroll mjekësor dhe të balancuar. Për gratë është shumë e nevojshme vizitat e dermatologu dhe ginekologu, në mënyrë që të mbajnë nën kontroll balancën e hormoneve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqët e tu. Aknet janë çrregullime kronike që përfshin inflamacionin në njësi të qimes dhe qendrës diamore dhe shfaqen në forma të ndryshme. Lezionet e aknes përfshin papulat e inflamatuara, pustula dhe noduj. Zonat e trupit më të prekura ndaj tyre janë fytyra, krahrori dhe shpina, që në fakt kanë edhe lëkurë me përmbajtje më të madhe të gjendrave yndyrore. Gati 80% adoleshentëve provojnë një herë akne në jetën e tyre, dhe më pas kjo situatë përmirësohet me kalimin e adoleshencës. Megjithatë, kjo nuk do të thotë që aknet nuk i hasim edhe në moshën më të madhe, sidomos te femrat para ciklit të tyre. Lezionet e akneve nisin me maturimin e hershëm, si te vajzat dhe shfaqen një vit para ardhjes së menstruacioneve. Por edhe pse vajzat preken më së shumti nga djemtë, këta të fundit kanë forma më të rënda të akneve, të cilat janë 10 herë më të shpeshta. Komponenti gjenetik është të provuar të ketë rolin e tij në shfaqjen e akneve. Problemi i akneve nis në moshën kur qelizat e vdekura të lëkurës së bashku me yndyrën bllokojnë poret. Kur kemi vetëm disa papula të kuqe dhe ndonjë pikë të zezë në fytyrë, atëherë i përkisni grupit me formë të lehtë të aknes. Në rastet kur në fytyrën tuaj gjeni jo vetëm papula të kuqe, por edhe qelb mbi këto papula, madje edhe lezione të forta të kuqe të dhimbshme me qelb, atëherë futeni në grupin e akneve të rënda. Aknet të rënda mund të lënë shenja të përreshme në fytyrë. Ndjesitë të tuaja lidhur me aknet nuk janë të domosdoshme për të treguar rëndësinë e tyre. Disa njerëz vuajnë qoftë edhe në disa pika të fytyrës, ndërsa të tjerët që kanë forma të rënda të saj. Dhe kjo nuk na përbën as pak shqetësim. Por cilat janë ushqimet që nxitin aknet? Shpesh mendohet se ushqimet e yndyrshme janë nxitësit e akneve. Kjo është shumë e vërtetë. Çdo gjë që është e dëmshme për organizmin në përgjithësi, është e dëmshme edhe për aknet. Yndyrnat, të skuqurat, pikantët, ushqimet me konservante janë faktorë nxitës të akneve. Një studim i bërë në SBA përfundoi në vitin 2013, ku dha rezultate se qumshti dhe në produktet e tij nxisin aknet, madje rëndojnë atë më shumë, ndërsa teoritë mbi rëndësinë e çokoladës në akne janë të pavërtetuara, duke kthyer frikën ndaj akneve në legjendë urbane që tashmë nuk duhet të ekzistojë më. Por a janë aknet e trashëgueshme? Po, në qoftë se prindit tuaj kanë pasur akne, sidomos forma të rënda të tyre, ka shumë të ngjarë që edhe ju të keni ato në adoleshencë ose në rinin e hershme. Çfarë rëndon aknet? Përdorimi produkteve irrituese për lëkurën. Lëria e fytyrës me shumë dhe me pak se 2 herë në ditë është një tjetër faktor agresues. Stresi i tepërt, prekja dhe ngacmimi i fytyrës, sidomos i pikave të zeza dhe puçrave të cilat janë aktive. Djeshtësia e tepërt, flokët që mbulojnë fytyrën dhe rrisin sasinë e yndyrës së prodhuar. Marrja medikamenteve të ndryshëm.
Marja steroideve, antibiotikve të atletëve të cilët mund të përdoren për fuqizimin e muskujve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.